Kryetari i Partisë Demokratike në Vaun e Dejës, Benart Ndreca, ka reaguar pasi shpëtoi një atentati me tritol që ishte vendosur në mjetin e tij. Tipa Udi, Ndreca deklaroi se nuk ka konflikte me askën dhe se ky është një sulm i hapur politik. Ndreca shtoi se nga kamerat e sigurisë arritën të dallonin dy persona me maska që vendosën sasi në plasë së rreth orës 1:15 minuta të mbrëmjes. Kryetari i Partisë Demokratike për Vaun e Dejës, Benart Ndreca, ka reaguar pasi i shpëtoi një atentati me tritol që ishte vendosur në automjetin e tij, tip Audi. Mjeti i shpërtheu në pjesën e përparme, teksa Ndreca ishte në automjet. Ai u shpreh se nuk ka konflikte me askënd dhe se ky është një sulm i hapur politik. Mëtej u shpreh se nga kamerat e sigurisë arritën të dallonin dy persona me maskë që vendosën sasinë e lëndës plasës në automjet. Rreth orës 1:15 të natës, automjeti shpërtheu me telekomandë. Çdo gjë është pasqyruar me pamje filmike, pasi shtëpia është me kamera. Në orën 6:30 të mëngjesit, kur kam dalë nga shtëpia, kam ndez makinën, kam hyrë 2 minuta brenda, pas 2 minutash kam hyrë makinën. Në momentin që ka lëviz makina nga vendi, atëherë ka plasur, domethënë, siç do të pasqyrohet në pamjet filmike. Po e them edhe një herë, unë nuk kam as edhe një lloj konflikti të hapur mas edhe një. Dhe emrin kjo është e përdorur politikisht. Nuk është i vendosur mina Benart Ndreca, po është i vendosur mina kryetarit Partisë Demokratike Dirk Voldensit. Dhe kjo dihet haptëm sepse këto janë të mirë organizum për një sulm të tillë. Benart, gjatë këtyre ditëve, megjithëse zyrtarisht fushata nuk ka nisur, keni patur ndonjë incident apo përplasje apo as edhe një lloj kërcënimit, as edhe një lloj përplasjet, as edhe një gjë. Ju tha që janë kamerat e vendosura në banesë, keni parë paraprakisht me policinë pamje të shifën pra personat televizor? Po, janë parë paraprakisht, vinë dy persona në orën 1:15 të natës, rreth 7 minuta aty, vendosin ekskluzivin e ose mina se të bëdel policia me deklaratë si çfarë është, edhe në momentin largohen të atjevë. 1:15 natës e japin kamerat. Janë dy persona të maskuar. Ka pasur angazhim nga policia gjatë ditës sotme për të bardhur këtë ngjarje me komunikimin me ju? Ashtu siç është, thirrja është duke filluar që nga kryeministri, që nga ministri i mbrendshëm, që nga drejtorët e përgjithshëm, ti distancojnë policinë nga politika. Sepse në zonën e Voldensit dihet se gjithmonë përzihet policia me politikën. Distanconi policinë nga politika. Lërini njerëzit të votojnë të lirë, të votojnë vullnetin ku duan vetë. Ti lanë personet. I bëj thirrje çdo lloj krahit politik siç është. Ti lanë personet, sepse vullneti njerëzve dihet se ku shkon. Kur nuk mundën me emojt një bashki, as një institucion, as me persone dhe as me asnjë gjë tjetër. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka akuzuar kryeministrin Edi Rama si përgjegjësi për vendosjen e tritolit ndaj kreut të Partisë Demokratike në Vaun e Dejës, Benart Ndreca. Gjatë fjalës së tij Berisha tha se kryeministri Edi Rama ka humbur çdo shpresë për të fituar, prandaj dhe ka zgjedhur këtë akt të shumtuar terrorist. Berisha shtoi se me vendosjen e tritolit në automjetin e Ndrecës, Rama inauguroi çeljen e fushatës elektorale. Sali Berisha ka akuzuar kryeministrin Edi Rama si përgjegjës për vendosjen e tritolit ndaj kreut të Partisë Demokratike në Vaun e Dejës, Benart Ndreca. Gjatë fjalës së tij, Berisha tha se kryeministri Edi Rama ka humbur çdo shpresë për të fituar, prandaj dhe ka zgjedhur këtë akt të shëmtuar terrorist. Ndër të tjera, Berisha shtoi se me vendosjen e tritolit në automjetin e Ndrecës, Rama inauguroi çeljen e fushatës elektorale. Me këtë akt terrorist Edi Rama inauguron çeljen e fushatës tij elektorale. Kjo përbën një krim të shëmtuar. Përbën një akt të pashembullt në historinë e zgjedhjeve kur një drejtues kryesor i një dege të Partisë Demokratike sulmohet apo ndaj tij organizohet një atentat. Specialistët e tritolit
janë të gjithë në kontrolin qeveritar shtetëror. Pasi dështuan me të gjitha mënyrat në vaun e Dejës, së fundi zgjollën atë më ekstremen, por dhe në këtë dështuan, duke denuar dhe njëherë me ashpërsinë më të madhe këtë akt të narkoshtetit, bëj përgjeç direkt Edi Rama dhe ministre familjes Çuçi, mbasi policia Vaut Dejës dhe shefi i komisariatit silen absolutisht si një seksion i Partisë Socialiste. Me sjellje të tyre militanteske, të gjitha pistat, të gjitha dyshimet shkojnë se ata janë organizatorët, janë dorest dhe organizatorët e këtij akti. Deputetja e Partisë Demokratike Bardeli, duke u referuar atentatit ndaj kryetarit të Partisë Demokratike në vaun e Dejës, tha se këto nuk janë as pak shenja të mira për zgjedhjet lokale dhe për demokracinë dhe votën e lirë. Ajo i bëri thirrje OSBE-u Dirit që të jetë prezente në qarku në Shkodrës. Kjo ngjarje mafioze, kriminale, ka vetëm një emër. Atyret që nxisin gjuhën e urrëties dhe që kërkojnë të godasin frymën e fuqisë të demokratëve në zonën e qarkut Shkodër. Unë i bëj thirrje OSBE-u Dirit që të jenë të pranishëm në qarkun Shkodër 30 ditë para zgjedhjeve lokale. Sot zgjohemi me një ngjarje kaq trondice kundrejt një drejtuesi politik të Partisë Demokratike. Këto nuk janë as pak shenja të mira për zgjedhjet lokale dhe për demokracinë, për votën e lirë. I bëj thirrje si drejtuese politike e qarkut Shkodër, si ajo që përfaqësoi të gjithë banorët e ndershëm, të mirë, demokrat në Parlamentin e Shqipërisë, të gjithë strukturave të policisë së shtetit, prokurorisë dhe çdo organi tjetër që të zbardhin sa më shpejt këtë ngjarje. Demokratët nuk friksohen. Sot jemi më të bashkuar se kur. Faleminderit. Deputeti i Partisë Demokratike Zef Hila i ka bërë thirrje ministrit të Brendshëm Bledi Çuçi që të zbardhë sa më shpejt të jetë mundur aktin terrorist të atentatit ndaj kryetarit të Partisë Demokratike në vaun e Dejës Benard Ndresa. Ndaj gjerasin tu të bëj thirrje ministrit të Brendshëm Zoti Çuçi, drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit, ndaj këtij akti kriminal ndaj kryetarit degës Partisë Demokratike të Vaut të Dejës, të marrin masa të menjëhershme që ky rast kriminal të zbardhet sa më shpejt dhe autorët e kësaj të marrin dënimin e merituar. Absolutisht ne nuk i druhemi absolutisht asnjë lloj aktit, sepse gjithë strukturat e Partisë Demokratike, gjithë banorët e Vaut të Dejës, gjithë qytetarët janë të qartë në situata të tilla. Ky është një rast kriminal, ndaj policia duhet ta zbardh sa më shpejt këtë akt. Belind Këlliçi, duke folur para qytetarëve të njësisë bashkiake numër 5 të kryeqytetit, tha se asnjë pallat i ndërtuar prej 50 vitesh nuk do të shembet. Këlliçi ritheksoi vendosmërinë për projektin e tij të shërbimit urban Falas në kryeqytet. Belind Këlliçi, kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë për kryetar të Bashkisë së Tiranës, duke folur para qytetarëve të njësisë bashkiake numër 5 të kryeqytetit, tha se asnjë pallat i ndërtuar para 50 vitesh nuk do të shëmbet. Këlliçi ritheksoi vendosmërinë për projektin e tij të shërbimit urban Falas. Pas 14 majit, as edhe një godinë mbi 50 vite nuk do të shëmbet. Shtëpia e asnjë qytetari nuk do të preket. Unë do të reduktoj për biznesin e vogël dy tarifa me 50%. Hapësirën publike, që është tarifa më korruptive në Bashkinë e Tiranës, dhe tarifën e pastrim gjelbrimit me 50%. Jam i vendosur që në njësi nr. 5 dhe në gjitha njësit e tjera të ndërtoj minimalisht tu një gjimnaz
një kopç dhe një çerdhe që është domosdoshme për këtë zonë, po mbi gjitha në gjithë Tiranën, unë t'i përgjigjem me nevojën e duhur të gjitha njësive me kopçe, çerdhe dhe shkolla për fëmijët e tyre. Prandaj atyre i ka hyrë frika për premtimin numër 1 të kësaj fushate. Autobuzët falas, transporti publik falas. Përfshirja e administratës në fushatën zgjedhore gjatë orarit të punës është parë si një shqetësim nga shoqëria civile për të parandaluar këtë fenomen që ndresa qytetare në takime anëtare të KQZ-s paralajmëroi. Punonjësit e administratës se në fund janë ata të cilët do të përballen me ligjet në fuqi dhe jo eprorët e tyre që ushtrojnë presion tek ata. Përfshirja administratës në fushatën zgjedhore gjatë orarit të punës është parë si shqetësim nga shoqëria civile për të parandaluar këtë fenomen negativ, qendresa qytetare në takime anëtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve paralajmëroi punonjësit të administratës se në fund do të jenë ata që do të përballen me ligjet në fuqi dhe jo eprorët e tyre që ushtrojnë presion tek ata. Pavarësisht presionit që ju mund të merrni nga drejtuesit politik, nga ministrat apo nga partitë tuaja, sigurisht që ata nuk ju ndjekin dot deri në paligjshmërinë tuaj dhe në fund do duhet që ju t'jepni llogari. Kryekomisioneri i KQZ-s Ilirian Silibashi ka deklaruar se shoqëria civile ka qenë dhe do të mbetet një nga kontribueset kryesore për garancinë e integritetit të procesit zgjedhor. Shoqëria civile ka qenë është dhe me siguri do të mbetet një ndër aktorët kryesor, kontributor për garancinë e integritetit të procesit zgjedhor në zhvillimin e një gare elektorale të drejtë dhe të ndershme. Mës pari, aktorët kryesor dhe kontribuesit kryesor në realizimin e këti qëllimi janë partitë politike, në fakt duhet ta themi që ato janë të parat, të plota dhe të mbështetura me prova dhe fakte konkrete. Shkeljet e rastit marrin sanksionet e dura. Pasi, vetëm kështu, mendoj që kontribuojnë vërtet në forcimin e integritetit të procesit. Është shtyrë seansa nga gjykata kushtetuese për operacionin për ndërtimet pa leje me VKM. Seansa është shtyrë referuar pretendimit të qeverisë në seans se dy firmëtar nuk janë më deputet. Bardhi tha se në kohën e depozitimit të kërkesës, Grida Duma dhe Alfred Rushaj kanë qenë në detyrë. Gjykata kushtetuese ka shtyrë seancën për operacionin për ndërtimet pa leje me vendim të Këshillit të Ministrave. Seanca është shtyrë referuar pretendimit të qeverisë në seancë se dy firmëtarët nuk janë më deputet. Gazben Bardhi tha se në kohën e depozitimit të kërkesës, Grita Duma dhe Alfred Rushaj kanë qenë në detyrë. Gjykata kushtetuese vendosi të shtyjë seancën e sotme lidhur me një vendim antikushtetues të qeverisë që legalizon ndërtimet palishme të oligarkëve, kryesisht të kullave në qendër të Tiranës, bazuar mbi një pretendim po kaq absurd sa vetë vendimi i qeverisë i përfaqësuesve të Këshillit të Ministrave, mbi faktin që dy kolegtan deputet, të cilët sigurisht në momentin ku kanë vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese, kanë qenë në ushtrim të detyrës tyre, më pas kanë dhënë dorëheqjen. Dua të sjell në vëmendje që kjo është praktikisht një taktikë për të zvarritur edhe më tej shqyrtimin e kësaj çështje. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike e ka depozituar që në muajin tetor këtë çështje në gjykatën kushtetuese. Do duhet kishim për shkak të interesit lart publik që ka shqyrtimi i saj, do duhet kishim një shqyrtim shumë kohë më parë nga ana e gjykatës, me sa duket, Këshilli i Ministrave ka vendosur të zvarris edhe më tej këtë çështje. Është fakt i njohur publik që grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka më shumë se 28 anëtarë, që do thotë në çdo rast është i gatshëm për depozituar një kërkesë me 28 firma edhe të kolegëve që janë aktualisht në ushtrim të detyrës. Mirë po, ky është një pretendim e përsëris absurd i Këshillit Ministrave, krejtësisht i pabazuar në kushtetut dhe në ligj, dhe bëhet vetëm me qëllimin për të fituar kohë dhe për të zvarritur edhe më tej çështjen e shqyrtimit nga gjykata kushtetuese.
Kryeministri Edi Rama ka qenë i pranishëm ditën e sotme në konferencën e 4 të kombëtare të industrisë së bimëve mjekësore dhe aromatike. Kryeministri Edi Rama në fjalën e tij tha se në vendin ton vihet re një hov i rritjes së kësaj industrie. Ai gjithashtu theksoi se në vendin ton është mbjell një sipërfaqe më shumë se 7000 hektar me bimë mjekësore dhe aromatike. Kryeministri Edi Rama ka qenë i pranishëm në konferencën e 4 të kombëtare të industrisë së bimëve mjekësore dhe aromatike. Kryeministri Rama në fjalën e tij tha se edhe në vendin ton vjet re një hov i kësaj industrie. Rama theksoi se deri më tani në vendin ton është mbjell një sipërfaqe më shumë se 7000 hektar me bimët mjekësore dhe aromatike. Kreu i qeverisë tha se do vijojnë mbështetjen për këtë industri. Dhe faktikisht sot jemi në kushtet kur kemi një sasi jo të vogël të prodhimit të bimëve aromatike mjekësore dhe një sipërfaqe prej pak më shumë se 7000 hektarësh të mbjell dhe të kultivuar me këto bimë. Unë do thosha që është vetëm një pasqyrë e asaj çka mund bëhet më shumë se sa e asaj çka ka mjaftuar të bëhet, sepse Shqipëria edhe pse ka një territor krahasimisht të vogël për sasinë e prodhimit, sot që flasim, bën pjesë në grupin e 25 eksportuesve kryesor të bimëve mjekësore dhe aromatike në rang botror. Gjithmonë flasim në raport edhe me territorin edhe me popullsinë. Dhe nga ana tjetër është shumë e rëndësishme të kjetë parasysh që bimët mjekësore aromatike hynë në zërat e eksporteve tona bujqësore me një peshë goxha të rëndësishme. Përfaqësuesve të banorëve të Bërzullës si është refuzuar takimi nga ana e drejtoreshës së kadastrës Dallon Dyshebici. Si protestuesit deklaruan se i japin afat 24 orë kadastrës për zgjidhjet e kërkesave të tyre, për ndryshe pasi të kaloi ky afati deklaruar në orën 7:30 të mëngjesit do të bllokojnë hyrjen e kadastrës. Të nderuar media, ne ishim para dërdëris është e këvorë, për të në dhonë një informacion, bi kërkesat tona që kemi 7 mujë që kërkojmë, dhe dyrt nuk në hapen. Arsye pëse nuk në hapen dyrt, sepse nuk dun që ne të marim zgjidhje, si shna të takon në rrugë ligjore, po këta kërkojnë, si e si të në provokojnë, të në qënë në akte dhune, që neve të në shëqërin, të në qënë në për rajonat e policis, por ne nuk do bim prej e këtyre provokimeve, por do të majmë qetësin, durojmë, por e themi gjo, 24 orë që i kam dhonë kohë ati i zotërisë, mos i duke që di, 24 orë kohë ka, pas nesër mjes, i bëjë thirë gjithë banorët, në orën 7:30, nuk do hynë në punë ato zotërit, po themi pas nesër, ne në orën 7:30 do t'ja blokojmë drejtorinë, pra asë punës nuk do hynë marina, pa në dhonë përgjigjen eve, ka që është ultimatumë që i kam dhonë 24 orë, 24 orë, ditën, po themi, edhe, punojësit nuk do arrinë në hymën në zyra, do vim të ja blokojmë. Ndash t'i mori masën, ndash mos t'i mori. Durimin a kasos. Por, po të themi, do ja bëjë në mënyrë sa më pajësore dhe mësërive. Nuk do të shtërëjmë dhunë. Do t'i blokojmë hyrin për punojësit të zotëri. Kur jumë në të regojë mos minjohë dhe mos përfilës për të drejta tona, atëherë ju paguaj me taksa tona dhe u po të themi vetëm i diçka. Duhet jeni shumë të arsyshëm dhe të kuptoni. Çdo banor që vjen për të bërë, qoftë certifikim me pronë, qoftë certifikim me banesë, pagu lekët, pra, sipas sipërfaqes që ka dhe sipas sipërfaqes ndërtimit. Ky shtet, pra, edhe duke i dhënë lek, nuk të certifiko, se do të mori herë sekseri, pjesën e vetë, do të morin me radhë të gjithë, me hartografi që ka, ku ka, gjithë zinxhiri, deri ke i madhi, deri ke i vogli, pastaj thotë,
paguaj të taksën që i takon me shtet. Pra, se duhet të vjedhin. Kjo është vjedhje e hapën dhe pasër. Qytetarët e Përzullës vijojnë protestën e tyre kësaj herë përpara ambienteve të hipotekës, shprehen shumë të pakënaqur nga puna e administratës që punon në kadastër. Ata shprehen se këtu mund të mbaroj punë ndonjë pasur, por për ne fshatarët dhe të varfrit nuk bëhet fjalë që të na jepet e drejta. Unë kam thënë rrallën tjetër që kjo nuk është hipotekë. Kjo thjesht një institucion. Ka disa punojsh mrena aty, që bëjnë që kur punoj, por kur shko në i klient për të maru në i halë, në i pun, ti fusin në i vetë, mushin gjebët, ti marojnë punë në ti, kurse neve fshatarve të varfër, s'na shef kush më sy. Kam 5 vjetë, kam një problem, që kam për të marrë një qevdikat saj pranës teme, edhe nuk ma jabin, aty letrat që ndrojnë, i kapin, i hedhin, i bëjnë, edhe punë nuk marrojnë. Motivi i partive politike, i kësaj partije, i këti pushteti, është mësë më të njoftë njetën, mësë më të njoftë pranën, mësë më të njoftë nderit. To po tre parime këton i kanë dhe dhunë në përmjet tre komponentëve që janë të liqme, to nuk dhunë më të njoftë. To dun me të zaptu, to dun me të pas si më keqë, por kanë harru dhe po harrojnë se një dit logarit dhe dajabin. Një dit logarit dhe dajabin si cilit do qoftë, por këto nuk ka det, nuk ka oqean, se pru e ka naljojo që ti lajme katët e këtyre poblit që i bëjnë. Ne jemi të vendos edhe do ta qëjmë dheri fund qështjen. Policia e shtetit ka zbardhur detaje nga hetimet që u finalizuan pas ditën e dieshme me një operacion të gjerë, ku bëhe mundur për andalimi dhe goditja një rastit të tentativës për trafikim të armëve të zjarit drejt Anglisë. Policia duke përdorur edhe teknikat bashkohore për gjetje në armëve të zjarit dhe municionit, bëri të mundur që brenda një tavoline të gjendet të fshehur 8 armë zjarit tip pistoleta. Policia e shtetit ka zbardhur detaje nga hetimet që u finalizuan pas ditën e dieshme me një operacion të gjerë, ku u bëhe mundur për andalimi dhe goditja një rastit të tentativës për trafikim të armëve të zjarit drejt të Anglisë. Në njoftimin e policisë shkruhet, finalizohet operacioni policori koduar kamuflimi, operacioni nga policia kufitare e portit Durrës, strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Durrës dhe nga departamenti i policisë kriminale në policinë e shtetit, në bashkëpunim me autoritetet doganore të portit të Durrësit, transportonte mallra të ndryshme drejt Anglisë dhe brenda një tavoline kishte fshehur 8 armë zjarri, vihet në pranga drejtuesi i automjetit furgon. Sekuestruen 8 armë zjarri, pistoleta, krehra me municion luftarak, aksesor armësh, dy aparate celulare dhe një shumë parash. Në vazhdim e goditjeve të njëpasnjëshme nga strukturat e policisë së shtetit të rasteve të tentativave për trafikim të lëndëve narkotike, të futjes kontraband të naftës e mallrave të tjera, për të cilat paguhet aksizë, të rasteve të futjes në mënyrë të kundralishme të shumave të parave të përfituara nga veprimtaria kriminale, si dhe të atyre të tentativës për trafikim të armëve të zjarrit, pas ditën e dieshme, strukturat e policisë së shtetit, bazuar në inteligjencën informative, se në një furgon që transportonte mallra drejt Anglisë, mund të ishin futur armë zjarri, kanë ushtruar kontroll të imtësishëm në bashkëpunim me autoritetet doganore. Si rezultat i kontrollit të imtësishëm duke përdorur dhe teknikat bashkohore për gjetjen e armëve të zjarrit dhe municionit, u bë mundur që brenda një tavoline të gjendeshin 8 armë zjarri, pistoleta, krehra me municion luftarak dhe aksesor të ndryshëm armësh, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale, së bashku me dy aparate celulare dhe një shumë parash. Në vijim të veprimeve, drejtuesi i furgonit që transportonte mallrat, shtetasi IK, 35 vjeç, banues në Tiranë, është arrestuar në flagrancë për veprën penale, trafikimi i armëve dhe i municionit. Strukturat hetimore të Drejtorisë Vendore të Policisë së Durrësit dhe ato të Departamentit të Policisë Kriminale në bashkëpunim me SPAK po vijojnë në veprimet e thelluara hetimore për zbardhjen e plotë të këtij rasti të trafikimit të armëve të zjarrit drejt Anglisë, si dhe për identifikimin dhe vënien përpara përgjegjësisë ligjore të shtetasve të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari
kriminale. Të nderuar teleshikues, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë me Ruta Kofshin.